Tapsir të drejt për drejt informative në Report Televizion, një njoflimisht me titujt kryesor. Kryeministri Rama i quajti broçkulla deklaratat për pakt me Berishën, ndërsa tha se është lajmi mirë që kuvendi nuk do t'jetë më çmendina e muajve të fundit. Nga Berati u përgjigj Lulzim Basha që foli për pazar mes Ramës dhe Berishës në dëm të vendit. Nga Asambleja e Partisë Socialiste, Kryeministri Rama foli për rilindje të promave të degraduara të ushtrisë që duhet sipasi të vijë në shërbim të ekonomisë së komuniteteve, ndërsa e quajti absurd vendimin e SPAK për sekuestrimin e investimit në portin e Sarandës. Report TV ka siguruar draftin e projektligjit të ri për policinë e shtetit, i cili parashikon ulje nga 10 në 5 orë të qëndrimit të shoqëruarve në komisariat, ndryshimi vjen si mas kundur abuzimit dhe respektin ndaj të drejtave të qytetarve. Më shumë se gjysma e të punësuarve në vend nuk arrin pagën mesatare prej 75.000 lekësh. Referuar të dhënave të Instat, janë më shumë se 733.000 punonjës që paguhen deri në 60.000 lekë, nga këto 350.000 marrin rrogë minimale. Këto të dhëna ngren dyshime, por mos deklarim real të rrogave nga bizneset. Leonard Gjega u ndalua nga policia e Shkodrës kur u konstatua se Audi i blinduar me të cilin po lëviste nuk kishte autorizim. Makina është bllokuar për të konfiskuar, ndërsa Gjega është gjobitur dhe është shoqëruar në komisariat, ai njihet për arratisje nga burgu i Melbourne-it në Australi në vitin 2014. Në ditën e tretë të zgjedhjeve, përfaqësues të opozitës ruse protestuan pranë qendrave të votimit në atë që e quajtën mesdita kundër Putin. Ata dolën për të hedhur në kuti fletë votimit të pavlefshëm ose për të votuar tre kandidatët e tjerë. Kjo formë protestë u mbështet me lideri i opozitës ruse Navalny para se të vdiste. Ndalesa e disa të radhazi e Juventusit dhe fitoria e Milanit kundër Veronës ka bërë që djalli të konsolidoi vendin e dytë në Seria A. Këtë të diel të besuarit e Piolit realizuan 3 herë fal Fernandesit, Pulisic dhe Chukwueze.